Po ça, ça ke bo vlla në gjë në projekt në sen? Po projekti jem u realizu, ja kena nisë në Kosovë, deri në Kore të Veriut, koncerte pa fund. Po zot e ke bo koncerte në Kore. Po pa zotën po mor? Çfarë ka me qesh? Më fal. Më fal, për zot. Çfarë ka? Jo, a, a pak a, a me të meta menore vlla. E kap ka jetë 5 minutë si. Po çfarë ka me qesh vlla jem, ti jam Jo, pyte. jo vlla jam tu qesh një koment po Po jo mo vlla sa sa tu qesh me ti. Unë Ja po të të qesh. tham, o Dionis i dashur, ti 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 më pyte unë t'u përgjigja, unë po tham. Jo jo o vlla, ti je në rregull, po unë isha tu qesh një koment o vlla. Po ve ti? Sa për informacion e kom nis me datën 18 maj turneun, E deri tash para 4 ditësh që s'kena lënë qytet në Evropë as në botë pa shku edhe në Kosovë e gjithandej. Më fal. Po, po, ku? Po, po në Kore të Veriut, ç'ne o vlla? Po në Kore të Veriut, ç'ne o vlla? Në koncert. E sa njerëz pate në publik? Koncert rruge i dashur. Ah, thash si ke dal kështu tu mbledh nëpër Cingo Kavalla, anej. E po në në nuk kam sponsor në Mërgjan. Po në, kon, po në koncert rruge qysh vlla, del Këndoj në sheshe. Po pra, po plot me njerëz, si si me dal te te sheshi Nënë Tereza plot me A njerëz. ke pa artista rrugë në botë, vlla? Qa që dalin kështu me atë mikrofonin që rrinë vetëm rrugë. Dhe nëse ke pa artista rrugë, unë s'kom lanë shtet pa shku me këndu nëpër sheshe, nëpër tramvaje, thashë më the. Po në Kore të Veriut, në ça, në ça qyteti ke qenë? Në kryeqytetin e Koresë, vlla. Të cili? Dionis. Ha më vlla, si Dionis. Ç, si e ka, cila qyteti i Koresë, vlla? Dionis. Dionis, lutem. Më fal, më fal vlla, më fal. Thjesht, thjesht jam Mos lëshojnë, ej, mos lëshojnë në kllef, si ta bona ma përpara, nuk më vjen keq. Ja, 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 më fal, ja, që ata mos ta e ba për zotin. Mos lëshojnë kllef. Ja, ja, më na e ba që ata. Unë të lëshojnë kllef fill, po nuk e meriton me ta bajnë gjatë. Ja, ja, ma, ja, që ata mos ma banë vlla, Je po shumë i mirë, po me, du fort, merr vesh, ja, ja, merr vesh. Vlla jem, a mendon, më e me këtë gja, pse hapa unë si, domethanë, kur, kur të pava le ta lexova emrin, m'u mushën sytë me lot, betohem zot. Jo, e po. Ishte malli. Më ke respektu, më ke nderu, edhe ta kam borxh respektin e nderin. Po të vish edhe tani unë. Ej, dëgjom shokun tam, bre, dëgjom shokun. Po fol dhe unë një herë më burr, se tash më gjë mu, gjë mu, më gjë dhe pak mu. E, po dhe unë dëgjova. Ti the, kam bërë koncert metodë, Dionis i dashur. Mos e njek të njëjtën metodë se nuk ta hapa për followersa, se të paktën Po si më të metodë, unë pyeta. O shok, unë pyeta në çfarë qyteti. Ti thu O Dionis, kaloje këtë pjesë se nuk duhet me qenë me tru, ku di unë se çfarë truri për me për me mujtë me ma hedh. Me një gjysë llafi unë të kuptoj, Dionis. Mirë vlla, mirë, mirë vlla, hajde ndroj mua. Kaloje, kaloje zemër, kaloje vlla. Hajde ndroj mua. Po du fort, më kanë nderu njerëz të tu, edhe du fort. Kaloje këtë pjesë. Mirë vlla, hajde, hajde dalim bjem te muhabeti. Mos bjen kurthin tim, më e mend. Mos bjen kurthin tim sa rand më rand kurthin tim. E di, e di. Po tani na fol pak për koncertet pra, për gjanat. Për koncertet kanë ka qenë suksesi më i madh i jetës time, ka qenë turneu më i bukur i jetës time. Ë realizova ëndrrën time me ik nëpër disa vende që e kam pas ëndërr, plus që edhe me ba koncerte, plus që edhe miliarda klikime në video që mi kanë ba. Po kot kot me të pyet vëlla, në Kore ti ça ça gjuhë e ke knu? Unë kam knu Kuran në Kore. Si Kuran? Elhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirat al mustaqim. Ka shku 2 miliard klikime kjo kapitulli Fatiha i, i Kur'anit. 2 miliard. Po i joti? Kapitull kuranor, duke këndu unë, ka shku 2 miliard klikime luç. E ke kënu ti e ka shku 2 miliard? Po patjetër moj xhan. E ku është kjo? Ku mund ta kërkojmë? Po a gjuhë koreane ajo valla, unë nuk di me, me ta shpjegu. Pa nuk mund e kërkojmë dot në YouTube? Në YouTube ajo është portal korean. Po si e ka emrin portali korean? Po nuk e di me ta lexu unë vëllai jem. Nuk e di me ta thanë kështu. Është portal, unë njoh personat, njoh personat që merren, ka shku 2 miliard kanë ardhur nga Korea në Prishtinë, kanë bërë një video të shkurtër dhe e kanë publiku, kanë ardhur një muaj e, e 2-3 ditë nga pas dhe më kanë shpërbly me 5000 euro. Ti kanë dhënë 5000 euro, ha? Në dorë, tona, jam një. Allah qoftë. Po tani ku është turneu i radhës vlla? Turneu i radhës, jam duke këndu prapë në Tiranë një herë, domethënë. Po në Tiranë ku mund vi me të njek? Po unë këndoj edhe në shesh, këndoj edhe edhe aty tek pedonalja, këndoj edhe rrugëve, trotuarve, kudo. Po. Shumë mirë. Po jashtë shtetit ku më në një vend tjetër jo. Si? Domethënë, e mylle me Europën, tash je vetëm Shqipëri, apo qysh? Vetëm Shqipëri herë jam. Do hi qytete, qyteteve në Shqipëri. Po para Koreas, ku ke qenë vëlla? Para Koresë? Ha. Para Koresë kam qenë në Bruksel. A pat bereqet Brukseli? Në Bruksel më patën marrë një, një shoqatë islame. Pa, tri, pa tribun, quhen tribun leksione kur që i pen, në Peshkopi do vje vëlla. Aha. Edhe kë, shkova këndova këngë me përmbajtje fetare edhe u ktheva në, Shqip, në Shqipëri, Kosovë, Shkup, Hong Kong, Kore. Po, zot edhe në Hong Kong ke qenë? Në Hong Kong është ajo avion, nalet avioni atë në, në merr merr avioni tjetër për në Kore. Pas ja fute naj muzikë shpejt që aty në aeroport? Në Hong Kong? Jo, s'mujta. Në Hong Kong unë kur nalem, kur shkoj në Singapor, aty kam mundësi me pushu pak. Po. Po vlla edhe në Leskovik do vi vlla. O vlla, po domethënë Kore të njohin krejt Kore aty, ha? Valla një 2 miliard njerëz klikime ka shkuar në atë portalin tash edhe në Vlorë vlla, edhe në Vlorë do vi, edhe në Kosovë do vi. Në Tropojë do do shkoj. Po vlla, po të kanë ardhur oferta nga Universali, Sony Music. Oferta jo vlla, s'më ka ardhur ndonjë ofertë. Unë punoj, punoj shumë edhe ja arrij vet. A ke naj ekip vlla që të ndihmon me bo instrumente, gjanat, produksionin? I, e, kur jam, kur jam e, për shembull, kur kam marrëveshje me këtë portalin korean, vijnë ata edhe më ndihmojnë, ndërsa kështu marri ato parlant, një mikrofon, ato edhe i jap. Po në YouTube vlla, si me ta kërku emrin ty shqip? Elton Gjoni, Domethënë, në Kore mund të kesh 2 miliard, në Shqipëri mund të kesh paktën 5 milion, minimumi. E jo më në Shqipëri, YouTube e më vogël vlla, se kuptohet Edhe YouTube ja është pak me hile. E, pasi i kangë, po, o, pasë me bollo, vlla. Është ilahi, kangë me përmbajtje fetare. She Elton Gjoni në dritaren e shpirtit 8 orë 20 views. Po, pa, kanali vogël ajo vëllai. E kemi për ne jo. Mashallah vlla, knoftë shpirti. Faleminderit Dionis. E kështu mor Dionis. Edhe në Pukë do vi. Edhe në Pukë, ha? Edhe në Pukë do shkoj vëlla. Edhe në Shqipëri unë na ime pasi bëj muzikë. Ajo është, ajo është suksesi ku ka qenë fillim. Me shta ke, me shta ke dhez vëlla, me shta ke marr famë. Jo, dhez kam me tjetrën, me me shikim të parë, rasti dashuri. Edhe kjo është super këngë. Mashallah, ma bane mishin kokra, tjetër. Një shiko ka vlla. Si kënën e ke zonin push. Faleminderit, faleminderit. Edhe ka vajtë të laç. Ej, Qe mishin vlla, kokra kokra. mashallah. Ku ku do na përza, ku do shkojmë te Cingo Kavalli? Si quhet ai lokali i Noizit? Lokali i Noizit. A do me shku vlla me kënu ke Cingo?